Që, ngo Kemal, ngo, veç ngo. Po thot, panda po thot është në zhdukje e sipër. Një bazë kineze përkrah për mbrojtjen e pandave, domethënë i përkrah me rreth 2 milion dollar amerikan investon për mos zhdukjen e pandave. Pa, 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 na nuk jem buk me hangër, këta dhojnë pare për panda. S'ka burrë, është rast, rast në zhdukje ai. E, ku gjok jo? Një krokodil. Aligator e kish emrin. Ha? Ish i vetmi që po ekzistojke në botë. 77 milion euro po jepshin për mirëmbajtje të krokodilit, apo kupton? Aj, Allah, Allah. Aj, kanë, në ti kanë. Taj me detaj. Çka na dhe Apolloni kësaj radhe? Dritan. Fal. Nga mjeri. Kështu. Ni sen, ni sen o ka shijet ashi, ashi. Po, ju e dini që une nuk jam as tipi që kam qef mi zmadhu gjanat. Çka pi bjen kjo ashi? Ashi bjen, ashiqare, është shkurtis. Hajde po. Ku nona jeme. Ka pe mëre, të kum thonë mëre ka pe ndroj me naj Golf dysh këtë var Apolloni se so ka të vynë sen mëre burë. A pe nin ashi dhe me ka ashiqare. Ecë mëre recepcioniste ndacak mëre, vuh, po më neverit. Çka po të them? Rrafsh briti thej kanjo kanjo me bëmë si ndodh. Kemal, Kemal shko te veni ec ti. Ec mos më nervozo. Jo, shko te veni jo po. Hajde, hajde në kofsh burrë përballu me mu. Hajde, hajde. Do se të prish, dija hallin vetin 100 herë të më thonë. Çka erdha, po thënë, fal? Erdha, çka erdha, harova mërë më qiti pej taktit ky var bali e ndacak, harova. Çka çka po them? Çka çka po them se se na po hi? Kemal! Ule, ule mirë. Çka po zhvillohet? Jo, jo, do të isha plun atje në botë, se jo, se fëmi. Bisede thjesht spontane atë për atë ndodhi. Çfarë bisede moj zonja Eva qysh kesh tu nejt erdhëm sulm moj fizik. Apollon, shko, shko pas në makinë këtë. Çka e kësaj? Hajde. Shmishme. Uf. Zemër, a po shkon me ia bo mamit drekën? Ushqimin. Po, po, çka me qit? Ketchup, majonez, sallat shobe, a të përzi nëse kom, s'po më kujtohet. Zemër, ke harru çfarë ushqimi e han mami a? Jo, më çfarë, tamam puna e di sakt çfarë e han. Që shkova më njerë. Jo. Po të kallzoj, po të kallzoj drejt hallall ku, çe dorën. Çe dorën se ishte, ishte po dishe që është mu sill me këta, po kupton? Definitivisht po dishe ishe zoja ishe. E di, e di që jam e zoja, kem, po ndëgjom. Mos me qit mo parfym të kepës. Jo, unë është... Banjët në katën e dytë ishin bo për, për revista. Është e vërtetë. Korridoret, korridoret ishin bo tmerr, tmerr të papastra ki. I, i valla i mora. Edhe tjetër, ke, nuk ki nevojë bre, çka ki me hy nëpër, nëpër zyre të, të doktorëve. Po i vetë. Edhe profesioni jot, profesioni jot, qasi lloj profesioni, sa që e, nuk të lejohet me bo pyetje. A ke naj pyetje? Fol, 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 shprej. Ha, jo se veç sa më the, nuk i drejt më bo pyetje tash. Okej, okay, tash po. Se është U ke majlu, a mos ja jetë kun atë leshatukun e se e pashi ondër keq Allah, Allah. Nuk po disi ondër, 40 copsh edhe më raqet të në gjyks, edhe ma zoni frymën, Allah, Allah. Oh! E, dhe fshqavën e, plak i pa kulturum, po nga ti, edhe, si, lexova në gazetë ma herët, një lloj pande ish në zhdukje. Masanina pak ma asë një dit, një lloj aligatori, krokodili ish në zhdukje, po më shumë interesant. Po thash, na kishim mujtë dhe që të plakun me bo, si një specie në zhdukje, e më ta hek krejt pe kryt me ta lecu punën. U, të ho zemër në ty po mirë me nënë bre ti do. Po të hajt. Vajt, vajt, vajt. Çka, çka të bë? Kurgjo nuk kesh, thash, kësi faqe, aty të me plakun e ka për faqe, Nice, nice, e me që nice. mal, me hup dika. Me, ha? Mirë, okej, nice. Dëgjoj. Nëse ke diçka konkrete, Ha? lidhe me plakun, Po. e qet në letër, Ha? zyrën e din ku e kam, hajde. U ke majlo, ruje se po ta shtje mendjen e keqe, a, se gratë e kanë shti, e, dreqin shishe. Se me kismet, po ta shti unë e plakun në shishe, krap ty po ta qëjtë të shpia. Që që tash? Po, me të ke majlo ke pas kur një tonë të s'ki mos. La! Ej! Po, fatë pyetën në buk, po do mama jonë, po nuk e nevojë me vetë po bën panik, po pik nevoje. Panik, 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 pa pik nevoje, nevoje. Mirë, a, a ka ndonjë hap për, për kokën time? Mu, po mirë mend. Po, a, po nuk e mirë mend jo zemër. Është e mirë, po për zotin se në kupton se ke diçka në kokë. Ha, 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 ha. Jo, jo, talla, talla kështu pak me ty se, po mendoj, krizë e madhe, val, ku mos me do marrë met, ai pa punësi, pa rroga, pa kurgjo. A, doktor, se tash, a, apet po mirë mend, a ka ndonjë hap që, që mu, që më shnosh, a ka? O, fat keqi! Po ti veç vetit njeka ja bon se s'ke asgjë. Qysh, unë un po ja bëj vetit a? Mm, po dhe ti. E mirë, doktor, a ka pra ndonjë hap për mos me ja bo vetit, une, mi lon vetin rahat, a ka hap? Mm, që, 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 më me hangër buk, po më duket. Dëgjo, ti zemër, mm, nuk je asgjë në esencë. Ti veç mm, po mendon se je i sëmurë, në fakt mm, nuk je. Ti mm, pe mush një informata kokën tënde me dboshe, dhe me unë jam smut, fatkeqësia kjo edhe, po të ndodhin fatkeqësitë, apo merr vesh. Lutem, lutem, a është që kjo në gjithë Kush? Që kjo, po mendoj, informatat boshe në kokë, unë që nuk po i lo vetin rahat, e, që to smundje, që to, po mendoj, a, a jem ngjitëse që to a? Oh, fat, jo, nuk jam ngjitëse, po që tash ta ngjiti unë e krejt ty. Hajde, hukate. Qa? Hukat. Hukat. Ha, ha, Hukat. ha, ha, ha. Pudha, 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 pudha. Që tash fat, këto ja japi dikuj atë, edhe me njëherë keme u shëruti si me dorë, kështu. Po, Fat, marra mendja, a? Po, mara, që mo, mara mendje, ku pidin motra mire? den ku që është. Hajde, Fat, hajde, hajde, Fat, hajde dhe jashtë se kam një punë me doktorin. Hajde, hajde. Mos tani ty veç pilonxhi sa ma shumë dhe në rregull. Pilonxhi. Hajde, hajde. Ah, pa, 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 joj, joj, në suj gjeneri su ky. Mos u merr me to seriozisht, doktor, po këshyre çka gjeta. Motra miri, e puna langjeve, po mendoj, shumë shtrejt për motra miri, ku mi, ku mi, s'ka bara për langje. E qimi qa derë? Bravo, hajde dil jashtë, hajde, hajde. Dil jashtë, dil jashtë. Qashtu, mshele derën? Po. Hajde. Mëre, haj babi tina, ha me në herë për të, veç do me lënë të lidhen në spital që në rrugave. Doktor, lejti ato punë se bohen krejt po ngo, që to... Falni se harrova, puna e ëndrave, po, po shoh shumë ëndra, është shumë interesant, dhe ëndra që po shoh, nuk, nuk janë ëndra si ëndra për para që ku pa, po, a, Qeli qa derë? Hajde, jashtë, jashtë, dilim jashtë. A, ha? Ë, Fat, dil jashtë. Dil jashtë dhe mbylle derën. Pu, zot. Veç megjithatë unë e kuptoj fatin. Po përse e kuptoj se edhe babën e fatit e kuptoj. S'ka faj, a mo ke fal të me qenë në shtëpi, ha. Kqyr çka gjeta në dhomën e plakut edhe kqyre ku i ka shti, mos mi ka. Ku, ku, da, hajde më, hajde sa mi, çka i kam bo herën e fundit këto, Viagra që kanë, kanë shumë zemra. E din, ai e din, po unë s'pe di qysh i përdor ai. Hej, a ju i keni marrë do hapat kaqe të në dhomë plakut, a? Ha? Ku, ku. Ha, dhe ky fat na tranoj. E, e, kështu, i kom bo një farë plani detajum, aty kështu procedura si do të vajnë, si do të shkojnë, qyre këtu i ki fa, faza e parë, pra, janë komplet dhonat, janë shënimet e plakut, ku kena me çu, qysh kena mu sill, çka kemi mi thonë rrugës plakut, a kupton? Krejt këtu i ki bashkë me projekt, me krejt, edhe në fund, natyrisht çmimi, sa, kushton që konsultoje pak, pak vetë projektin që... Okay. Çka do me thonë Badovc? Badovc. E, Badovc është një fshat këtu në periferi e kem, është si liqe, si liqe, mm -hmm. atë si ide fillestare, një herë më menja, thash, pe marrëm plakun, pe çojmë, pe çojmë Badovc, mm -hmm. ha, pe shkim, se u merakli me pe shku, tu pe shku, tu asë dikur një të shtyme që aty, atë ty bezdin as më këthy, as me ardhë marrë, tak, tak, qyrim që do të vendosim fund finale. E, po thu që nuk e shoh mo plakun, a? Plaku, po çfarë plaku? Bile pak ndosht, që ki qef. Po? Lirisht pe shtim paket program motrën Miri. Edhe motrën Miri. Ai gare, ai gare, jo. Jo, plakun ti nuk e sheh mo kjo punë u kry. Edhe edhe besimi nuk e merr vesh. Besimi? Mm -hmm. Po çfarë besimi, çfarë besimi, kjo këto janë sekrete profesionale të mijat, nuk ka mundësi, unë i zhduki gjitha gjurmët. U kry kjo punë. Po, po të paralajmëroj, që merr vesh besimi, diçka që, që dyshon të paktën te unë, atëherë më vjen keq, unë duna me zhduk edhe besimin, s'kam çka të bëj, jam i detyruar. Po më pëlqen ti, Kem. Po, që projekti këtu, është që kjo faza e dytë, atë është pak ma atraktive, ja ku e kem, po. e kësi, ima, Në çfarë aspekti po të pëlqej unë ty se? Kem, biznes. Unë e ti, biznes. Ti i kryn punt, unë e ti thaj paret. Po, Cash. po, qasht, e po, po, po dhe sakt, ti mu unë e ty biznes, ai s'ka shka. Jo, unë jam profesional, nuk ka të në raport e kësi, jo, thot profesioni jonë shumë qartë atje, mos bëj atë që që po të kallzoj ty, atë masi jem partner tash në biznes. Mm -hmm. Unë jam, unë jam vrasës serik, jam, jam profesionist i vërtet, për besë po. KFOR-i francez, kur ka hi në Kosovë, për herë të parë. KFOR-i francez ka hi me fotografinë tem, ku thonë Zhenevë, jam, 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 Kemajl. A po kupton? Janë disa sekrete profesionale, tash mos t'i tregoj, mos më detyro, a po kupton? Veç kem tash. Me kqyr realisht, je pak i shtrejt, a? A kishi mujt uh, krejt qit punë, me ja bo naj variant për 7.000. 7.000 ki, po i ki kem. E, po jo, është e vërtet, mujna, mujna, edhe me 7.000 mujna, mm -hmm. po krejt çka hyn në program për 7.000 euro, është veç muj me tut plakun, kurgjo ma shumë s'un i bëj. Po vjen keq që do me punu mirë, se s'dhëm të ke fundit unë, kam edhe punë tjera që bëj, s'kam këtë çka. Hajde. Çka po bisedohet? Kurgjë interesante? Po e qortoj Kemën. Ta mirë, po. Po, po jo është e vërtet, jo që më qortoj. Më tranoj se qortuari bile. E, a ja çove mamit ushqimin? Po, mër ja çova ushqimin, sa kish pas ka puria. O, zemra jeme. Po le që e hangër, po të kemi pjatë me hangër krejt. Pa, pa, pa. Drejtor, nisën, do ta lon kështu, amanet. Vjehrën du të me dasht, vjehrën du të me ushqy, du të me kqyrë sy sytë e ballit. Po, kqyre çka t'ka falë, bre, kqyre. Më pëlqen Kem, jashtëzakonisht po më pëlqen. Qysh? Çfarë aspekti po të pëlqej se s'e kuptova. Në çfarë aspekti? Çu jashtë. Çu! Po, se se s'është problem, se jo, çu, s'është problem. Puna e pakos, ma vonë folim. Kryeti sa ma shpejt, okej? Ha, po, po, jo, gjithsysh, gjithsysh, s'është problem. Te, kalofshi. Kalofshi mirë, s'është problem. Hajde, tong tong. Shumë, shumë djalë i mirë Kema, jashtëzakonisht i këndshëm, i çiltërt, shumë po më pëlqen. Merre shtin në akvarium edhe çu te shpia e mon në shpi. Mirë. Thuj më fal? Thuj, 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 thuj më fal. Fal. Po më s'kofsha unë, ma mirë. Nuk dal prej spitalit, jo, a more vesh. Keu, që mëre, hej, go plak, që shkojmë gërmi, ajri, pasta, hej, që. O, nuk dal prej spitalit, a ke vesh ti? Po plak, ngo, kish turnir qenve një me, qentë e Sharrit kishin, kishin mirë rroga që në turnir, dali me qymë ti merakli qenve o burrë qu. Jo, edhe jo, edhe jo, edhe dil jashtë. Hej, që shka po bojmë? Unë e ti në Gërmi, motrën Meri me veti të rrap, e po t'ju shti në mal. Te dyve bashk, unë e po thom që se më thirri dikush kam pak as punë, ti me motrën Meri në mal, knaqi që aty, a? Thuj motrës Meri ka thënë plaku që tash nuk je tu më pëlqy bash fort. Hajt tash, del jashtë se jam tu pushu. O plak, jam këtë, jam ka du me të kallzu një farë muhabeti, po kamera nalte, s'po guxoj, qu dolim jashtë. Po po shperenin, çka po do pej me? Hajt kallzo. Kur gjo mëre burrë, se jam ka du, jam gypat e banjës kanë pëlcit, se së po kallzu që të hajtë dolim jashtë, ec. O jo, jo, o gjo, jo. A ke vesh? Pse be, pse be burr, pse be burr ngul kom që tu si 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 rri që nuk del. Po ja s'kallzoj be kena mo. O vallai po e go. Shkojmë gërmi kënaqu qet aty. Ah! O dil, dil jashtë bre. Dola, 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 që Fat, nuk ki nevoj me pi hapa pa t'i dhonë une, në rregull? Fat, nuk ki nevoj me pi hapa pa t'i dhonë une, se jo motra Meri. Nejse de. Ka dalë bre, ka dalë, tash ti motra mi doktor, cili duhet me më dhënë hapa? Une, une, o, Fat, une japi hapa se motra Meri këtu e kemi për spektakël, prandaj është këtu. Me rëndësi janë hapa që pi pim Fati se krejt që ky muhabet. Nuk ki nevoj me pi hapa pa të thonë doktori. Po motra Meri doktori nuk po më jep kur hapa. S'tjep kur bre Fat se mirë je, s'ki nevoj. E qysh, e pse unë jam këtu në spital motra Meri? Oj, një këtu në spital se lyptim me ta Kujdesun pak, kështu, kujdes ki nevojë ti pak kështu të vogël, po. Për, mirë, për, për çfarë kujdesi kam nevojë, në, hajde. O Fat, Ha, bre. mirë je bre loçk, mirë je, shumë mirë je. Jo, bre, nuk jam mirë, jam smut, jam smut, shumë jam smut, se po, po shoh andra, po shoh. Pa një dhe Fat, mm, çka thonë, ai andrat për çfarë punë janë, veç me u pa, apo kupton? Ma, po, pse, a, a, edhe ti po sheh andra? Po, mm, normal. Edhe ti po sheh andra, si, po, a, a, motra Mera, sheh ti andra? O Fat, Ha, mirë bre je Fat, s'ki nevoj për hapa pi langje sa ma shumë u kry. shumë shtrajt langjet. Mos pi langje Fat ha gur. Ai, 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 ai. Gur, në, në, në hongër gur, pse ta hek për andrët gure, po mendoj ta... Jo, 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 ta- pa, po, ha? jo, mm, motra Meri, ai, një normal, po më çudit, po për zotin qysh një thuhet pacientit, ha gur. E ku ka gur, ja dhe hiq, edhe kjo, edhe kjo ka nevojë për hapa, edhe kjo ka nevojë për hapa. Dy, Fat, dilim jashtë. Dil jashtë. Zë! Sa i bezdesshëm. Ngi, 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 ngi. Hu, Zoti i madh. A Meri, edhe për shembull tash puna e andrave që pi shoh andra të ne. Jashtë, jashtë. Oj, Meri, oh, mm, alligator. Kopi, kopi. A je more ti normale je? Më fal. Zonja Eva më fal, po menova që që je plaku për çato. Ku mëre plaku veshtake, mëre plaku, mëre mëre zbërënik! Më fal. Pa se u, u ngatrova, pa u habita, më fal. Ik mëre, ik mëre, po të shënoj kush me këto mëre, unë e menova që je ma profesionist. Po jam, jam profesionist, po pak lufta më kalo me defekte. Se kam bash që shumë... Mama, u marr, marr, tute. Haj. Fal, fal se në të. Vrava pak. Qa je tu bo more zoti, vrava. Më fal, zonja Eva, nashta, nashta bërtita pak më fal. Mos di, ku ka me ble letra tarota? Ha? Më fal, fal se apet e prova. Më fal. Mos e bën këtë punë të madhe. Ose bëje, ose leje. Loni! Pastrus tualetesh, çka më kërkove? Loni, Loni Apolloniada. Ngo ti, kësi, Apollon, është e vërtet me burrë që ati po sillna ka i herë, jo bash mirë me ty ati, po ti vetë po më nervozon o burrë, vetë po më nervozon. Une nuk kam çka të bëj, ti pe sheh edhe veç çfarë kohe ka ardhë, a? Ka ardhë koha i njeri, e, kë, që, e, e, kjo është, po, njerëz nuk të vesin çka, veç a don pare me i dhonë, s'ka rëndësi çfarë pune kryjnë e bojnë, po. Kem, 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 pastrus tualetesh, çka më kërkove të pyta? Thash kësi, e, a, si djalë i mirë që je, kum fillu me të besu, apo kupton, se si djalë i bukur, djalë pedant, djalë me sens, me, e kam një projekt. Projekt? Ti projekta? O, zot, o zot, kush po të beson ty projekt me të dhonë? Kush po të beson? Sponsor gjeneral i projektit Eva, gruaja e drejtorit. Çka është çfarë projekti? Është një projekt kështu humanitar, apo kupton, është humanitar për pleq, për njerëz në moshë, për gjithë sa me është projekti, aty na ja po kujdeset pak për to pja don të mirën, është e, moshataro e, moshataro pijada, apo kupton? Është të moshës, njerëz të moshës don luajnë shah, dolin këto, apo kupton? Ti mu më një e dojmë tallin bashkë dojmë. Tallin? Unë e pjesë e projektit, apo? Po, po, dhe? E a më del emri aty në billboarda? Po, që në billboarda emni yt me të mëdhaja lartë shkruan atje organizator. Po, a? Po. Tani perfekt, e çka? E bile, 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 kum fol me ta të lajme, të thirrin edicion të mas ditës në lajme. Faleminderit, faleminderit Edhe, edhe fauna jon, fauna jon ty përdoret marr, shkojmë fauna jon atje, po të prezentoj. Ani, faleminderit shumë, a, sa më paguhet, a çka më paguhet, a çka duhet me bo, a? S'është problem unë e ti e dojmë tallin bashkë, e dojmë veç ta, ta eliminojmë atë në sami kështu, apo kupton? Pej... Qysh ta eliminojmë? Eliminojmë, ja, nga, s'është ajo, po, i kanë këtë do hapa, apo kupton, që? Tash, që t'ja bëjmë befasia që sami, apo kupton, ti, ti shko të i hapat janë, të janë hapa me alkohol. Po, hapa me alkohol, a që sami i pin, na befasi, që ku ta qëmë të plesht atje, ja bëjna jupi, apo kupton? Kemal, Kemal, e pse ti vetë nuk po shkon m'ja e plakut hapat? Mos është naj kurth kjo? Ja, nga, nga, a kupton, unë shkoj, se shka, ami, shkoj vetë, unë shkoj. Hajt. Po ja, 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 ti, ti ma mirë, apo kupton se, kam i bre mësëm qyre, hec. Po të kallzoj vëlla, shqip, dy fjalë. Duhet me hupa që në sami edhe kjo punë u kry. O jo, jo që kjo jo! Jo? A je interesun për 3500 euro unë e ti mi do? 3500 euro, po... Hec! Hec! A ka ujë në dhomë? A që se me qka bërë? Doktor? Ha? Qa ke të këshyrë që rrute? Ha, një zë kështu një dokumentar për Skënderbeun edhe veprimtarinë e tij kështu po. Doktor, Ha. kontrollo që të fatin se met me qiti, kontrollo, kape, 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 kontrollo ma shpejt, kape. Nuk ka më asgjë, nuk ka kjo mirë. Ja, ja, smut, smut jam, smut jam, kontrollon. Mirë je, mirë je, bravo. A për që mirë je? Ta shuj, ta shuj se ato më kontrollu. Shuj me se pengo. Po, të kontrollova, të kontrollova, mirë je, gjithçka në rregull tha. Po. O, doktor, nuk po nina mirë. Nuk po nina mirë. Qa ki zemër? Në frymarrje, në frymarrje, kontrollon frymarrje. Oh, ktheu, fat djali, ktheu, ktheu mrapa, ktheu mrapa, ktheu mrapa. Daj. Mirë, mirë, hiç s'ke nevojë. Shuj, shuj, shuj. Shuj, një drejtor, shuj, tash, shuj. Mirë je, fat, mirë je, mirë je, bravo, bravo. Mirë je, bravo. Po. Qysh be mirë, nuk jam mirë, nuk jam mirë. E, ku po të dhem, zemër? Po më dhem shpirti, po më dhem. Shpirti? Po. Qysh be shpirti? Shpirti po më dhem, shpirti. Po fat, nuk thuhet po më dhem shpirti, se shpirti nuk dhem. Ti fat ki probleme me tru. Truni është ka dhem, o fat, truni po dhem. Që? Që që tash, që truni tash, e doktori mu se më ka thonë truni, a bishe se kam probleme, diçka s'po më tregon. Po një, jo me fat, jo nuk e probleme me truni, me qëtu në shaka, bëri, drejtori, po. He, çka lipi unë që i foli, më në Po edhe ti, edhe ti fat, po zote, me, me që andrra kështu po fol. E, që andrat, e pse po shane andra për shembull, pse po shan andra, hajt tregom pse po shan andra. Po ka thonë doktori, andrat janë për me u pa, se Po unë po du me pa andra të mira, për shembull, po du me pa andra me mahall, me, me familje, me... Nuk po du me pa andra unë me, me krau, krau, me gjasht, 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 me, me të mere, me... Çfarë, çfarë ëndrra po ke qenë? Po? Po du me pa andra shumë të mira. Shumë të mira. Po. Hmm, drejtor, hajt, interveno me një. Po, mirë. Fat. Ha. Ec. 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 Ku, ku bre doktor që i pasha zotin, na tranoj krejt. Po, është, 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 është. Po, doktor, këto hapa që me dha, janë të janë para buka një herë në drek mas buket me... Jashtë, jashtë! Ku, ku non ku met në e qitin? Mirë ja bëre. Doktor. Mirë ja bëre, ha. Bere që ato të shohem që dokumentar Skënderbeut. Në Skënderbeu, ha? Po, po, hajde. Është gjermanisht, ti drejtor, nuk e kupton gjuhën gjermane. Qysh be Skënderbeu gjermanisht? Në që ashtu, naq. Misioni e fshisa e dorës do të kryet me sukses. Artakoja sigurisht do të arrijë në vendin e duhur, kështu që të gjithëve do ta mungoj plaku. Zot falëm, zot falëm. Zonja Eva, që raportin që ma kërkove, çka bune ti? A je mirë? Pse? Si përshëndetje, tung, çka po bën? Ha, do me thonë, nuk t'interesoj se çka bën, apo? Po jo, moj, po më interesaj, po s'po di qysh me... Se vete, pra, pse? Respekt? Respekt? Po. O, e pas respekt, e kishe trokitë në derë, zonja Meri. Falni, isha e pavëmendshme, falni. Edhe vëmendja tregon respekt. S'po di çka me thonë. Nejse, nejse. Pse fole pra, Meri? Pse fole? Ngom, ti Eva çka po të thom. Mos më shtin m'u sill ndryshe, se pasha zotin kahre të bëj, në kofsh burrë, thuma në sy e mos ma sill rreth e rrotull si në mulli, se pasha besën, krejt qët spital morg e bëj. A more vesh? Ti, Meri, a? Meri vet. Dil jashtë. Jashtë, jashtë, jashtë! Ngom ti zonja Eva, unë ka herë i kam do momente që shtu Jashtë! Pri... Jashtë! Kalefuni. Ko, ko, këshyre më shka ka bo? He, budalla, të ka besu, të ka besu që i ke thënë hapat e alkoholit janë, i ka pi krejt, e, haj, vaj, hej, shumë mirë, no? A, kismet plakun shumë shpejt që tu në faqe të fundit e ki. Po, jo, jo që kjo jo. Kemal, ngam. A je shumë i sigurt që je ka don me hek plakun prej sistemit? Se që po thosh? A je ti i sigurt jaran që je ka do mi marrë keshin që është ta komprendu? Po, fillimisht jam kon i sigurt, po që tash nuk po më doket real, nuk po më doket e vërt, nuk po më doket që unë e pe boj qët sen. Mshyle gojën. Mshyle gojën, kape paketoje flokun, hec, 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 hec. Oke, maj, pse nuk pi menon gjanat ma të bukura n'jetë që t'i ka mësu plakushi? Që edhe gojën, kërë që më ka mësu ki mu, kërë një, më ka mësu me pi raki, e që të Ka mësu me pi raki? Hajt kujtoj, kush të ka mësu me vozit çikletën? Mshyle gojën, po thëmë tash mos më kujto mu këtu i senet dhimbshme, hec, graj, hajde. Jo, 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 kadal, kadal. Kallzon ti mu kush të ka mësu me notu në pishin pa guma që u lajshe si fëmija me guma? Ja s'pe dina, më ka mësu plaku me notu tash, s'ki nevoj mu mu më kallzu këtu pralla, hec, graj, paketoj. Ani, kush, kush, kush ta ka mësu alfabetin përmensh? Mshyle bre gojën tash po të thëmë, mos mos më kallzo këtu storje të dhimbshme, mshyle gojën, hec, kape njëri ti po. E, kadal, kush të ka mësu me mush fjalë kryqin? Plaku më ka mësu me mush, fjalë kryqin më ka mësu. Edhe që to e po don m'ja bo ti, e, kush ta ka mësu edën me hec? I mshyle, mshyle gojën, mshyle gojën po të thëmë, mos e përmend edën. Plaku më ka, më ka mësu edën me hec. I maj, maja, më s'koj. Hajde, go. Pja kthejmë, pja kthejmë paret, Evës se s'kem shka bojmë, shka na. Pja kthejmë, Evës.